Tashmë jemi zyrtarisht në sezonin e rrobave të banjës. Kemi pritur shumë për të shijuar ditët me diell dhe të gjithë kemi menduar se çfarë do të veshim në plazh. Për këtë sezon, stilistët kanë patur shumë sugjerime si në ngjyra, materiale, printa ashtu edhe në forma. Pavarësisht nëse preferoni ngjyrat e ndryshme, stilin retro apo një qasje më ekomiqësore, rrobat e banjës të vitit 2024 ofrojnë larmishmëri për çdo shije dhe stil. Por çfarë preferohen më shumë këtë vit? Sa të rëndësishme i ke ti rrobat e plazhit? Rrobat e plazhit për mua janë shumë të rëndësishme. Nga herë që shkoj në plazh unë i përzgjedh ato dhe më shumë janë pas ngjyrave të zeza në fakt. Dhe më pëlqen shumë ato që janë dhe pas modës, që tregojnë shumë edhe linjat e trupit. Më shumë i preferoj të ndara dhe braziliane po. Te bojqelit, diku te lejlat e rozat, këto janë ngjyra që pëlqej më shumë. Bikini ti mban më shumë badi apo nga këto të ndarat? Të ndara më shumë. Do shta për shtatet me trupin. Ato që janë qikë më të shëndosha, i mbajnë, do me thënë, trup, dërsa ne i mbajnë një qikë të veçuara. Po unë se kam problem fare, do me thënë, edhe tjenë gocat e tjera me bikini, së shtë më bëm për shtypje. Po, ngjyrat, je më shumë të ngjyrat? Po, të ngjyrat po, po edhe të bardha, të zezda, me thënë të drejtën s'ka fare në si ngjyra. Ajo që të pëlqen, ajo që të shkon. Ndjek trendet këto çdo vit për shkak të çfarë del edhe ke dëshirë ta kesh apo s'është se e fiksuar? I ndjek zakonisht, po marr 3-4 pa rrobe banjo që ti kem se ato ripërdoren, nuk është se i vesh, domethënë, një çdo ditë. Marr një veshje për çdo ditë. Kaq, thjesht, po prapë, po jo që ta ndryshoj shumë herë në ditë. Po një ngjyrë të preferuar e ke? Po bluja. Si kam shumë, më thën vërtetën. Unë ke ngjyrat mente jam gjithmonë me të bardhat, si që shef. Tani, rroba e plazhit vishet si të shkon me trupin. Kolori pa tjetër, që e zgjedhim, po mendoj se në kolor që më shkon mua është e kuqa dhe unë përdor shumë të kuqen dhe të zezë. Gjithë femrat, kur shkojmë, marim shumë rroba me vete. Nuk i veshim gjitha, po marim gjithë rrobat e mundshme që kemi që na pëlqejnë. Shumë të rëndësishme i kam zgjedhur si pas ngjyrave, si pas stilit, si pas moshës, të gjitha bashkë. Mua më pëlqen shumë rrobat e plazhit, më pëlqen shumë ngjyrat e ndezura, më pëlqen të duken bukur, normale dhe linjat e trupit i kemi. Marri shumë normale se kam dëshirë të ndrohem.